Tragjedia që ndodhi në kombinat, shpresa e policisë, bisedat e Zhanetës mund të tregojnë çfarë fshihet pas ngjarjes. Me kë kanë kontaktuar nga janari vitit 2020. Ngjarja e kombinatit tronditi mbar opinionin publik u gjetën të vetflijuara në banes Anisa dhe Zhaneta Jusifi, si dhe u gjet në gjendje të rëndë shëndetësore Blerta Jusifi. Policia dhe prokuroria nuk kanë ndaluar asnjë person të dyshuar që shtyu familjen përmetare në aplikimin e atyre metodave për ringjallje. Deri tani ka një listë personash që pritet të merren në pyetje nga organi akuzës, pjesë të cilës janë dhe përfaqësues të sekteve fetare që kanë praktikuar vajzat. Nga ana tjetër, prokuroria ka dërguar letër kompanisë telefonike për numrat e përdorur nga familja Josifi për të mësuar se me kë kanë kontaktuar nga janari vitit 2020. Mesazhet e shkëmbyera mund të zbulojnë lidhjet e familjes me persona që mund të fshihen pas ngjarjes, ndërsa rezulton se ndaj tëmës të vajzave Zhanetës ka patur dy telefonata, përmbajtja të cilave po analizohet për të kuptuar nëse lidhen me veprimet që ato kryenin prej kohësh për të kryer ritualin e ringjalljes së vajzës së tyre, Anisës, që mbahej e pajet në banesë. Ngjarja rëndu zbulua mbrëmjen e dy korikut dhe tronditi opinionin publik në pallatin para fabrikat, mbrapa Ishmapos, rruga Hamdi Cenojmeri. Dy trupat e vdekur të grave bashketuan për disa kohë banor të lagjes, Zhaneta Josifi 56 vjeç dhe Anisa Josifi 30 vjeç u gjetën të vdekura në banesë, ndërsa në gjendje kritike ishte edhe vajza tjetër e Zhanetës, Blerta Josifi 34 vjeç. Kjo e fundit bashkë me nënën e saj kishin mbajtur në banesë trupin e pajet Anisës, të cilën e lyenim në vaj ulliri që të mos binte erë. Në banesën e tyre të thjeshtë në këtë lagje të Tiranës, policia gjeti shënime fetare, ku mësua se nëna dhe dy vajzat kanë qenë praktikante të sektit të njohur si dëshmitarë të Jovait. Blerta, që prej dy korikut ndodhet të shtruar në spitalin psikiatrik të Tiranës.